Thaçin e njeh Zeqiri mirë, a mendon që Thaçi do të rikthehet përsëri në politikë? Nëse lirohet? Të kryjnë njëherë procesin, të shohim. Mendimi. Po me siguri, ky Thaçi ka lind për politikë. Mhm. Mm mendon që nuk nuk ka perëndu dielli për të. Ja, ja. Dielli do të lind përsëri, qashtu e kanë sloganin Partia Demokratike. Po, a? Kështu që ky ka lind për politikë. Ti thu që ka të ardhme politike. 57 vjeç, 58 vjeç, është i ri. Mhm. Mm Kosova ka nevojë për ta. Mhm. Mm Kosova ka nevojë për punën e tij, ne besoj që le të del faqebardhë prej gjykatës speciale. Kosova ka nevojë për ta dhe dielli do të lind përsëri. Këtë po e thu si slogan, kështu po i bashkangjitës pjesës së, së fansave. Po është i ri, bre, ka, ka, ka kondicion. Ka kondicion, edhe nga, edhe nga pamjet sot e verifikova. E pove, ec, sikur me konë, jo në burg, por në shpi. Mm. E që ati në të të gjohë që tash Gashi tha flokët ju kanë thy, ato më kanë thy edhe mu. E se ty të janë po, thy ma, ma herët, po kjo është çështje gjenetike. Megjithatë, kjo është, mm. ka energji shumë. Gash, a, a ka të ardhme politike, zoti Thaçi, a mendon që zoti Thaçi do të rikthehet në politikë, po që se lirohet pa asnjë diskutim? Qoftë se du mi të komentoj.